po zhvillojnë punën e laboratorit me temë pastrimi i tretësira e koloidale për elektrolitën në metodën e elektrodializës. Për këtë në shërben aparati elektrodializës që është këtu, i përbër nga këto plakat, plakëza, dhe ndërmjet këtyre plakave vendosen membranat gjysmë përshkruese që lërin kalimin e tretësirës në një anë e plakës në anën tjetër. Gjithashtu si katod shërben një plakë e nikeli dhe si anod një plakë e platini. Tashi, kjo punë e realizohet në këtë mënyrë. Tretësira e përgatitur me klorid kalium 0.02 normal dhe agar-agar 0.1% janë vendosur në enën që shikoni këtu. Me anë të këtij tubi, merre tretësira, kalohet në pompë, me anë të pompës dhe kalohet këtu në aparatin e elektrodializës. Nga ana tjetër, këtu vjen uji i pastër nga sistemi dhe bëhet shkëmbimi i tretësirës pa pastër me ujin që do e pastroj, me ujin e distiluar. Pastaj tretësira e pastër nga kthehet me anë të këtij tubi këtu, ndërsa tretësira e pa pastër kthehet, kalon në sistem. Tashi, ecuria e procesit ndiqet duke vrotuar ndryshimin e përcjellshmërisë elektrike të tretësirës që ndodhet në enën që kemi përgatitur dhe duke përcaktuar një herësh përqendrimin e tretësirës që i nështrohet elektrodializës së të. Për këtë, me anë të elektrodës, që është kjo këtu, matet përcjellshmëria e tretësirës tonë dhe lexohet në konduktometrin tonë. Pastaj, kjo vlerë kalohet në diagramën që keni në materialin tuaj dhe hiqe paralelja me voshtin e apsisa dhe ullet pingullja. Në këtë mënyrë gjen vlerën e CT-s. Pas i gjendet vlerë e CT-s, logaristin pastaj edhe rendimentin dhe shkallën e pastërtisë të tretësirës në kohë të ndryshme, pas 12 minuta, 64, e kështu me radhë deri në 120 minuta. Gjatë matjeve, intensiteti i rrymës mbahet i pandryshuar në vlerën 200 mA dhe për këtë na ndihmon ky burimi i rrymës dhe mbajmë gjithmonë të pandryshuar këtë rrymën. Tashi një nga këto janë ato membranat, gjysëm përshkruese. Unë kam hequr një nga aparati që kjo tregoj juve më konkretisht. Kjo është puna e realizuar për sot.